një organizatë e shteteve të Europës, një bashkim politik, ekonomik dhe social. Ndërkohë gjatë trajnimeve kemi mësuar që se sa e vështirë ka qenë ngritja e kësaj organizate, nisur nga disa shtete dhe më pas zgjerimi i këtij bashkimi. Ndërkohë që sot shikojmë shumë mirë cilat janë përfitimet e kësaj organizate, që do thotë lëvizje lirë, treg i lirë, kulturë përbashkët. Fillimisht përpara se të ndiqe këtë trajnim, unë mendoja që Bashkimi Evropian ishte thjesht një bashkim, një union i cili kishte si synim lëvizjen e lirë të njerëzve, edhe të mallrave sigurisht, më pas si ndoqa këtë trajnim, kuptova që është shumë më shumë se kaq, që është një bashkim tregtar që ka si synim lëvizjen e mallrave, shërbimeve dhe të kapitalit dhe ndërtohet mbi një bazë ligjesh të ndryshme që e respektojnë nga gjitha këto vendet të unionit. Koncepti që kam patur për Bashkimin Evropian përpara, mund të them se ka qenë disi edhe negativ, pasi mendoja se vendet e treta, siç është edhe vendi ynë, nuk do kishin mundësi për të qenë pjesë, ndërsa pas të mora dije edhe një uri nga ky trajnim, mendoj se është më pozitiv koncepti im për Bashkimin Evropian, pasi mund të na japë edhe ne mundësi për të bërë pjesë, për të patur lëvizje të lirë mallrave gjithashtu edhe të njerëzve. Në fillim, unë mendoja Bashkimin Evropian si një hapësirë, ku në të cilin bënin pjesë disa vende të ndryshme, të cilat kishin një politikë të njëjtë, një treg të përbashkët dhe ku qytetarët kishin lëvizjen e lirë midis tyre vendeve. Po pas trajnimit u kuptova që Bashkimi Evropian është një organizatë shumë e madhe dhe më komplekse, ku në të cilin bashkëpunimi midis shteteve funksionon në bazë disa parimeve të pranuara nga të gjithë. Gjatë trajnimit jam njohur me shumë koncepte të reja, por çfarë më ka ngacmuar më tepër ka qenë kujtesa kolektive. Nëse të rinj e njohim pak të kaluarën tonë, do të jemi më afër saj për të ndihmuar në krijimin e të tashmes dhe të ardhmes. Një nga konceptet e reja të shumta që përvetësova gjatë ditë trajnimi ishte edhe koncepti i shtetit social, ku shteti ka një rol regulator dhe ndihmon që njerëzit mos të privohen nga shërbimet bazë, siç janë arsimi, shëndetësia dhe shërbimet e tjera publike. Disa koncepte të reja që kam përvetësuar janë në lidhje me sistemin e parë komunist, pasi nuk është se kisha shumë njohuri, pasi unë kam lindur pas rënies së komunizmit, mësova realisht se si funksiononte atëherë, se si ishte sistemi, se sa të ndryllur ishin njerëzit, edhe se si jemi ne sot, që ne kemi të drejta, ne mund të bëjmë çfarë duam, kemi lirit tona, gjë që ishte shumë bota e lirë sot, ka ndikuar shumë të njerëzit. Gjithashtu edhe negativisht mund të them, pasi sistemi komunist i ndrythe njerëzit edhe i bënte ata më të mbyllur. Sot sado që ka ngelur ai mentalitet, mund të themi se mund ta luftojmë vetë ne. Atëherë ne mësuam shumë koncepte të reja gjatë këtij trajnimi, por një nga ato që mua më ngeli në mendje dhe mendoj që është më e rëndësishme është kujtesa kolektive, për vetë faktin dhe rëndësinë që ka integrimi këtij koncepti dhe përqafimi që duhet ketë kjo nga rënia shqiptare. Insistimi ynë për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian është i madh, por në të vërtetë pjekja e të gjitha kushteve për të realizuar është goxha mjaftueshëm e vështirë. Them drejtën, para se ndiqja trajnimit mendoja që ndarësimi në Bashkimin Evropian ishte një rrugë mjaft e lehtë dhe ishte thjesht çështje e kohës, se mbas e një ose dy vite që Shqipëria të ndarsoj, por ku me kalimin e kohës kuptova që është një proces mjaft i vështirë, duke parë dhe volumin e kërkesave dhe detyrimeve që Shqipëria duhet përmbush për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, gjithashtu dhe kapituj dhe sidomos një nga çështjet kryesore është dhe lufta kundër korrupsionit. Besoj se do të jetë pak e vështirë për Shqipërinë për të bërë pjesë, po besoj se pas vitit 2022, mbase edhe mund të ketë më të lirë rrugën, pasi duhet të ndërtohen disa reforma, jo vetëm në drejtësi, po edhe në arsim, në shëndetësi, në çdo fushë, pasi gjithashtu kemi problematika kudo. Njerëzit vetë duhet të reformohen në vetvete për të pranuar edhe për të bërë ata qytetarë europian dhe më të hapur. Pas këtij trajnimi, rruga drejt Bashkimit Evropian më duket akoma dhe më e vështirë për faktin sepse nga vetë faza cilët Shqipëria duhet kaloj për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian dhe se si shoqëria shqiptare do përballet kundrejt këtij fakti.
dëshira për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian është e madhe dhe ne si brez punojmë fort për të arritur dëshirat tona. Kështu që Europa na prit. Mendoj që Shqipëria dhe shqiptarët janë një pjesë e pandashme e mozaikut të Bashkimit Evropian. Megjithatë, nga ana tjetër mendoj që Shqipëria si nevojitet ende edhe pak kohë për të përmbushur plotësisht kërkesat që janë bërë nga ana juaj, gjithashtu edhe për të qenë gatshëm për të bërë Evropian të vërtetë. Këto do i thoja, që të hapin dyert për Shqipërinë, se ne kemi hapur dorën. Edhe jemi krahapur për të qenë pjesë edhe ne të Bashkimit Evropian, të familjes së madhe. Ale, ne nuk kemi një vend potencialisht me një ekonomi të fortë e cili mund të ndryshoj tregun evropian, por jemi një vend me një kulturë dhe me plot dëshirë dhe vullnet për të punuar bashk me shtetet e tjera kundrejt sfidave të reja që mund të ketë Bashkimi Evropian. Gjithashtu si dhe një popull paqëdasësh, ne mund të jemi një faktor shumë i rëndësishëm për vendosjen e ekuilibrit në rajon. Ky projekt lindi nga një diskutim i brendshëm i antarëve të organizatës Libërnetik dhe si rezultat menduam se do ishte mirë që të bëheshe një tip rrugëtimi përsa i përket këtyre tematikave që trajtuam. Për qenë më të sakt, preferuam të fillonim me kujtesën kolektive, rëndësinë e kujtesës kolektive, përsa i përket momentit historik të themi që jemi në fund të regjimit komunist dhe në fillim të protestave të 91-shit, e trajtuam këtë periudhë pasi është e rëndësishme të kuptojmë kontekstin social, ekonomik dhe politik të Shqipërisë në këto vite, për të patur parasysh se si u vazhdua më pas në vitet e para, pas vitit 1991, dhe fillimi i tranzicionit. Në çkushte fillon të ky tranzicion, pse ishte një tranzicion atipik, dhe si vazhdoj, si evoluoj, në disa pikpamje, në vështrimin politik, në vështrimin organizimeve të grupimeve të ndryshme, siç mund ishin edhe partitë politike, por edhe organizatat e shoqërisë civile, si u organizuan dhe si u zhvilluan media gjatë kësaj periudhe, për të arritur deri tek firmosja e paktit të stabilizim asocimit. Pjesa tjetër, pjesë e rrugëtimit e këtyre viteve, pra, filloi pikërisht me firmosjen e paktit të stabilizim asocimit. Në çkushte ishte Shqipëria, legjislacioni në këto momente, fillimi i të menduarit të gjithshkaje në kuadër të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, dhe cilat ishin disa aspekte konkrete që preknin shoqërinë në përditshmërinë e saj. Për të vazhduar më pas me vitet fill pas firmosjes së paktit të stabilizim asocimit, zhvillimet e ndryshme në shoqërinë shqiptare, në aspekte të ndryshme, dhe hapat që Shqipëria ka bërë në kuadër të integrimit në Bashkimin Evropian. Gjithashtu, një moment i shumë i rëndësishëm ishte edhe hyrja në NATO dhe liberalizimi i vizave. Këto ishin momente që ne kemi përshkruar me fakte dhe me opinione, por edhe në një optik kritike të themi, se çfarë ndodhte në vend në këto periudha. Ishte me rëndësi që të rinjt të merrnin të gjitha informacionet që nuk i kanë patur dhe nuk kanë patur mundësi të i marrin përmes librave, përmes kurrikulës shkollore. Një tjetër aspekt i rëndësishëm ishte edhe ai i përshtatjes ose i përafrimit të legjislacionit me Bashkimin Evropian në fusha të ndryshme gjatë gjithë këtyre viteve, deri në marrjen e rekomandimit për marrjen e statusit, pastaj filloi edhe konfirmimi i këtij hapi të rëndësishëm, për të arritur deri në hapin e negociateve aty ku jemi sot. Gjatë projektit është e rëndësishme për të përmendur, janë përfshirë në mënyrë direkte ekspertë të fushave të ndryshme, të cilët kanë dhënë pa diskutim njohuri të përgjithshme dhe specifike përsa i përket temave që kanë trajtuar, por edhe duke krijuar gjatë takimeve diskutime me të rinjt dhe me pjesëmarrësit. Rezultatet janë të ndryshme, të shumta. Ky projekt rezultoi shumë pozitiv dhe shumë interesant për pjesëmarrësit. Rezultati që meriton të evidentohet ka të bëjë me orientimin e pjesëmarrësve gjatë gjithë kësaj periudhe historike, brenda të cilës ka jashtëzakonisht shumë evente të ndryshme, ngjarje të ndryshme që kanë përkufizuar dhe kanë influencuar, kushtëzuar pozicionimin e Shqipërisë sot.
shoqërisë tonë sot, si funksionon ajo me të mirat dhe me më pak të mirat që ka, dhe si procedohet drejt një zhvillimi të qëndrueshëm drejt rrugëtimit për procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Ky ishte një aspekt shumë i rëndësishëm, sepse u bë, pse u zbatua ky projekt dhe pse lindi si ide zbatimit, pasi është parë dhe është për ditë, në një që punojmë të rinjtë, që informacioni që ata kanë është një informacion sipërfaqësor, i ofruar nga mediat, dhe kurrikula nuk ofron shumë në këtë drejtim. Ky ishte edhe një aspekt tjetër pse feedbacku i tyre ishte jashtëzakonisht pozitiv dhe i vlerësuan këto trajnime pasi morën disa informacione konkrete, të thjeshta, të cilat nuk i kishin marrë më përpara dhe arritën të bëjnë disa lidhje midis disa njohurive që ata kishin dhe kanë përvetësuar në universitet apo në shkollat mesme. Takimet e zhvilluara ishin 6, ashtu sikur se ishin dhe planifikuar në projekt, dhe filluan në datë 5 qershor, tema ishte Shqipëria gjatë regjimit komunist, dëshmi dhe momente reflektimi mbi rëndësinë e kujtesës kolektive. Takimi i dytë u zhvillua në datë 30 qershor dhe kishte të bënte pikërisht me temën që ishte rënja e regjimit komunist dhe fillimi i tranzicionit. I treti u zhvillua në datë 22 shtator dhe kishte të bënte me Shqipërinë në tranzicion, konsolidimin e pluralizmit, perspektiva europiane dhe euroatlantike. Takimi i katërt u zhvillua më datë 6 tetor dhe tema ishte Shqipëria dhe procesi integrimit evropian, liberalizimi i vizave dhe dhënia e statusit të vendit kandidat. Takimi 5 u zhvillua më datë 27 tetor dhe ishte rëndësia e hapjes së negociatave, reformat dhe njësimi i legjislacionit mbi Bashkimin Evropian. Takimi fundit që ishte një farë mënyre edhe disi përmbledhës, por kishte edhe një temë të veçantë të tijën, kishte të bënte pikërisht me disa skenare mbi të ardhmen e afërt të Shqipërisë, vend antar i Bashkimit Evropian.